Të nderuar teleshikues të televizionit Skan, mirëmbrëma dhe mirësevinin emisioni Passport për mbrëmjen e sotme. Ne do të flasim për diplomacinë izraelite. Si e shikon Izraeli rajonin e Ballkanit, por si e shikon më konkretisht faktorin shqiptar, faktorin shqiptar në Malin e Zi, faktorin shqiptar në Kosovë, faktorin shqiptar në Maqedoni, por edhe rolin e Shqipërisë në rajon. Unë kam kënaqësinë që të ftuar të veçantë për mbrëmjen e sotme të kem ish ambasadorin e Izraelit në Serbi, në Malë të Zi, një diplomat karriere dhe një emër mjaft i njohur jo vetëm në diplomacinë e Izraelit, por edhe në letërsinë e këtij shteti. Kam kënaqësinë të kem të ftuar të veçantë për mbrëmjen e sotme zotin Levy, me të cilin do të flasim për të gjitha këto tema që paraqita dhe pak më lart. Zoti Levy, ju falenderoj që pranuat ftesën për të qenë pjesë e emisionit Passport. Zoti Levy, ju falenderoj që pranuat jeni pjesë e emisionit tim Passport. Shalom, and I'm very happy. Faleminderit juve. Thank you for having me here. Thank you. Ju njihni shumë mirë rajonin, por dua t'ju pyes si e njihni Shqipërinë. Well, as you know, as you said, I was ambassador to Serbia and Montenegro for 5 years. So I know the region. Siç edhe ju e thot, un kam shërbyer si ambasador në Serbi dhe në Malë të Zi për rreth 5 vjet dhe e njoh rajonin nga ajo perspektivë. Por, të qenit atje më ka dhënë edhe një qasje ndaj të gjithë rajonit. Unë e kam vizituar Kosovën disa herë dhe kam një përshtypje të jashtëzakonshme për këtë pjesë të Ballkanit. Dhe të them të drejtën, kam parë shumë ngjashmëri mes vendeve të Ballkanit që kam vizituar. Edhe nëse ju pëlqen ose jo, ju jeni të gjithë ballkanas. E them këtë me idenë se kjo duhet t'ju jap më shumë shpresë për të qenë më pranë njëri tjetrit dhe ta përdorni si avantazh këtë element. Pozicion të mirë gjeografik, ushqim i mirë, një klimë shkëlqyer dhe mbi të gjitha njerëz të mrekullueshëm. Kjo e fundit e bën një vend të suksesshëm njerëzit, jo malit apo liçenet, apo deti që i keni perla, por dua ta theksoj se çelësi i suksesit janë njerëzit. Nga ajo që kam parë, jam shumë optimist dhe besim plot për Shqipërinë, sepse kam lexuar për shtypjet e ambasadorit ton të mrekullueshëm dhe kam parë edhe personalisht njerëz të mrekullueshëm. From my ambassador who was writing home about Albania, and what I've seen here, I see great people. That is the best thing you can dream about. Thank you. And you mentioned also Kosovo. I have a direct. Faleminderit. Ju përmendët edhe Kosovën dhe unë dua t'ju bëj një pyetje direkte. Pse shteti i Izraelit nuk e njeh Kosovën si shtet? Dhe kur besoni se do të vijë ajo ditë që Jeruzalemi zyrtar do ta njoh? Why I'm not surprised? I was sure that you're going to ask me this question. When I was in Kosovo, I was asked this question so many times. Nuk jam i habitur nga kjo pyetje. Isha i sigurt se ju do të ma drejtonit një pyetje të tillë. Kur kam qenë për vizitë në Kosovë, një pyetje e tillë më është bërë shumë herë. Të qenit për disa vite ambasador në Serbi, më ka dhënë një qasje më komplekse për këtë çështje. Duhet ta them, pak njerëz kanë njohuri për kompleksitetin e Kosovës. Dua ta them me krenari se isha ambasadori i parë në Serbi që kam zhvilluar një mision në Kosovë, me qëllim njohjen e atij vendi. Qëllimi i asaj vizite njohëse ishte të prekja nga afër dhe ta shikoja çfarë ishte Kosova. U takova me presidentin, kryeministrin, ministra dhe shumë njerëz të thjeshtë atij vendi. Në Kosovë ka njerëz që kanë krijuar shoqatën e miqësisë shqiptaro-hebreje dhe u takova edhe me ata, që janë njerëz të jashtëzakonshëm me të cilët ruaj miqësi edhe në ditët e sotme. Politics is a very complicated issue. The answer for the question of recognition Por, politika është një çështje mjaft e komplikuar dhe përgjigja për pyetjen e njohjes së Kosovës, që e kam hasur në Kosovë të paktën 150 herë, do të marr përgjigje në Jeruzalem kur të vi koha e duhur. Disa nga ekspertët më të mirë që ne kemi në Ministrinë e Jashtme, si zoti Ravner që gjithashtu e ka vizituar Prishtinën, gjithashtu foli për një ndryshim të marrëdhënieve në të ardhmen mes Jeruzalemit dhe Prishtinës. Por, qëllimi dhe objektivat e momentit janë të njohim më shumë njëri tjetrin, të rrisim shkëmbimet tregtare, të kemi më shumë investime dhe këtu kam parasysh gjithë Ballkanin. To have more investments in all the region, regardless of recognition. I know that my answer is not very direct because there is not. E di që kjo përgjigje nuk ishte e qartë, por nuk ka të tilla ndaj një pyetje kaq komplekse. Ajo që mora me vete nga vitet e mia në Beograd, ku kalova 5 vite, që do t'i mbaj në kujtimet e mia gjatë gjithë jetës, sepse kam kaluar disa nga vitet më të bukura të jetës time. Ajo që do të mbaj mend nga jeta ime në Beograd dhe vizitat e shpeshta në Kosovë është se njerëzit e mirë gjejnë gjithmonë urat e bashkëpunimit me njëri tjetrin, sidomos kur ka simpati, ka një njohje më të mirë të tjetrit. That good people always find a bridge to each other.
And when there is sympathy, there is a better recognition of the other and the curiosity to find your way to the neighbor. And I met very good people wherever I went. Unë kam takuar njerëz të mrekullueshëm kudo ku kam qenë dhe kjo më ka dhënë besim shumë të madh për të ardhmen e këtij rajoni. Dhe kam bindje që më e keqja ka kaluar. Të mendosh se çfarë ka ndodhur në Ballkan vetëm 20 vite më parë dhe të mendosh për ditët e sotme. Unë kam dëgjuar dhe nga ministri juaj i turizmit në një vizitë në Jeruzalem se do të mbahet një konferencë këtu në pranverë dhe do të ketë delegat nga Beogradi, Kroacia, Bosnia, Kosova e të tjerë që do të flasin për turizmin. From Kosovo. Speaking about tourism, what is not nicer than tourism to bring the hearts together and to S'ka më mirë se turizmi për të afruar popujt dhe për të hapur dyert e identitetit tuaj. Gjithashtu kam dëgjuar se do të ketë fluturime direkt për herë të parë mes Izraelit dhe Shqipërisë. Besoj se do të ketë shumë izraelit që do të vinë këtu dhe kjo është diçka e mrekullueshme, sepse ju keni një vend fantastik me një pozicion gjeografik fantastik, vetëm 2 orë larg fluturi me Izraelin. Njerëzit do të vinë këtu dhe do të shikojnë bukurinë e këtij vendi. And people will come here and they will see the beauty. Albania has a very mysterious name for many Israelis. Very few visited Albania. Shqipëria ka një emër misterioz për shumë izraelit dhe nëse do të vinë këtu, ata do të njohin historinë e jashtëzakonshme të shpëtimit të hebrejve që Shqipëria ka bërë gjatë luftës së dytë botërore, gjatë Holokaustit. Në ato momente të errta të historisë, të mbushura me vuajtje, dëshpërim, tortura dhe krime të tmerrshme ndaj njerëzimit, në gjithë Europën e pushtuar ishin disa njerëz që mund t'i quaj trima dhe shumë kurajoz, por edhe shumë human që hapën dyert për njerëzit në nevojë dhe shqiptarët mbrojtën shumë hebrej. To open their door to people in need. And the Albanian nation saved many Jews. The numbers are not enormous because they were a very small Jewish community. Shifrat nuk janë të larta, sepse dhe komuniteti këtu ishte shumë i vogël, por asnjë nuk u vran nga nazistët. Por jo vetëm ata që jetonin këtu, por edhe hebrejnë që vinin nga Greqia, Polonia apo edhe Gjermania. Gjetën stre në malet e Shqipërisë, në ferma apo në shtëpi të muslimanëve dhe të krishterëve. Kjo është një histori unike që ju bën juve si Shqipëri të mrekullueshëm, por njerëzit në Izrael nuk e dinë mjaftueshëm këtë gjë. Kjo histori është kaq e veçantë sepse ju jeni dhe autentik. Shumë mund të thonë dhe jo shumë e zhvilluar, por e shikoj si diçka jo negative, sepse keni ende zona të paprekura dhe më duhet të pranoj, nuk kam parë sa duhet. 4 ditë nuk mjaftojnë. Duhet të rikthehemi përsëri në të ardhmen. Do të vi. Which I didn't see enough. I must admit, I didn't see Albania enough. I want to see more. So 4 days are not enough for me. Yeah, you have to come in the future. I will. Another question regarding Një pyetje tjetër lidhet me rolin e Shqipërisë në rajon. Si e shikoni ju atë? I think that, once again, I'm referring to that also as someone who saw Albania from behind the border, from Belgrade and from others. Dua ta rikthem se do të flasi një diplomat që e ka parë Shqipërinë nga jashtë. Besoj se ju keni një rol mjaft moderuar dhe një rol mjaft pozitiv në një rajon që gjithmonë ka qenë në kufi me atë që mund të kthehej në një vulkan, por që nuk është më ashtu. Besoj, jo, sepse ka pasur një bashkëpunim mes presidentit aktual Aleksandar Vučić, që më parë ka qenë kryeministër dhe që është një mik i imi personal, me kryeministrin Edi Rama, të cilët e kuptuan nevojën për ullur tonët dhe për t'i dhënë rajonit qetësinë e nevojshme. I think of internalizing the need to calm down the area. There are too many vulnerable issues that might explode in any moment. And two wise leaders know Ka patur shumë çështje vulnerabël, por sjellja e zgjuar e dy liderëve i vuri gjërat në vendin e vet. Njerëzit këtu shikojnë nga e ardhmja dhe këtë e kam konstatuar edhe vet. Se ka një dëshirë të madhe si nga shqiptarët, si nga serbët apo kosovarët, pra gjithë rajoni, për të pasur një të ardhme më të mirë. A better education, a better economic prosperity. I know the TV scan is focused on economy. Njerëzit kërkojnë një ekonomi më të mirë, sistem arsimor më të mirë. Unë e di që TV skan është i fokusuar tek ekonomia dhe duhet ta pranojmë se ekonomia është lokomotiva e së ardhmes. Ne në Izrael e gjetëm këtë sekret. Ne jemi duke transformuar tregun ton nga një treg tradicional në high-tech. 51 deri në 53% e eksporteve tona lidhet me high-tech në sektorin e medias, mjekësisë, high-tech në bujqësi e të tjerë. Kjo është e ardhmja.
Ne jemi duke krijuar të ardhmen ditë pas dite, me zbulime të jashtëzakonshme sepse aseti më i madh, siç e thash edhe më herët, janë njerëzit. Dhe ne kemi këtë kutinë e vogël, që është truri, dhe këtu fillon e ardhmja, në mendjen tonë. In our brain lies the seeds of the future. If you have young smart people, and you do have here in Albania. Nëse kemi të rinj të reja inteligjent, dhe unë jam i bindur që ju i keni, këtu dhe shumë do të thoja, dhe nëse ju i jepni mundësinë që të ndjekin ëndrat e tyre, pra lërini t'ju flas ëndra për të krijuar ose bërë shpike të reja, për të ndërtuar startupe. Startupet mund t'ju ndihmojnë të ktheheni në një vend startup. Ne në Izrael e kemi bërë dhe me sukses të madh. Edhe në ekonominë e Izraelit ka një periudhë recesioni tani. Por gjithsesi jemi një ndër ekonomitë më të suksesshme në botë. Ekonomia jonë po rritet dhe po prodhojmë shumë. Our GDP per capita has exceeded $40,000. GDP-ja jon për frym ka shkuar në vlerën e $40,000 dhe kjo bën që ne të renditemi në 25 ekonomitë më të mira të botës. Izraeli është një shtet me popullsi të re dhe i rrethuar nga shtete me të cilat nuk kemi një treg të përbashkët, nuk kemi fluturime direkte, madje as nuk kemi komunikim dhe jo për fajin ton, por për shkak të tyre. We don't talk to, not because of us. Because to them. Do të pyes pak më poshtë edhe për atë pjesë. Jemi të rrethuar nga Libani, Siria, Jordania me të cilat kemi një bashkëpunim strategjik dhe Egjipti që është një shtet shumë i qëndrueshëm, por situata krahasuar me Ballkanin është shumë ndryshe. Këtu, siç e thash edhe më parë, më e keqja ka kaluar. Koha e luftës unë mendoj është lënë pas dhe nuk mund ta them diçka të tillë për lindjen e mesme. I cannot say the same thing about the Middle East. Të nderuar teleshikues, shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi përsëri në studio me ish ambasadorin e Izraelit në Serbi dhe në Malin e Zi. Ja ku rikthyem përsëri në studio me ish ambasadorin e Izraelit në Serbi dhe në Malin e Zi, zotin Josef Levy, me cilin do të kalojmë në disa tema të tjera që lidhen me ekonominë. I want to ask you something regarding economy. Doja të kalonim te çështjet ekonomike. A besoni se teza për një treg të përbashkët në rajonin e Ballkanit që vjen nga procesi i Berlinit është e arritshme? It derives from what I said before. The future is the economy. Po, besoj se po. Kjo derivon nga ajo që unë thash edhe më herët. E ardhmja është ekonomia dhe ky rajon është shumë i pasur me burime njerëzore dhe këtë panorame kanë vënë re në të gjithë Ballkanin, por sidomos në Shqipëri. Ju keni shumë të rinj të mirë arsimuar në disa nga shkollat më të mira europiane dhe me shumë etje për të ecur përpara, por keni edhe disa shtete të suksesshme në rajon sa i takon ekonomisë. Gjithashtu keni edhe te porta, nëse mund ta quaj kështu, për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Sinqerisht, uroj që shumë shpejt ju të jeni edhe vend antar i Unionit Evropian. Besoj se krijimi i besimit në ekonomi është një domosdoshmëri për një të ardhme më të mirë. Thënë më thjesht, ju duhet të prodhoni dhe në lidhje me çfarë, secili shtet në rajon duhet të mendojë se në cilën pjesë të ekonomisë është më i mirë. We in Israel we found out that we don't have natural resources enough, although ne në Izrael pam që nuk kishim burime natyrore të mjaftueshme. Së fundmi kemi zbuluar edhe gaz natyror në det dhe një ditë do të jemi edhe eksportues të gazit natyror. Kjo është një mrekulli e vogël mund ta quaja që na ndodhi ne, sepse jemi ndër vendet e vetme në lindjen e mesme që nuk kemi burime të tilla natyrore si nafta. But we found some natural gas. So we found an alternative which is the brain, the human. Por ne gjetëm alternativën, që është faktori njerëzor dhe kjo na bëri që të jemi shumë të mirë në media, në startupe e të tjerë. Për shembull, SMS i parë është zbuluar në Izrael ose alarmet e makinave, sistemet për trafikun e makinave që u shit një kompani amerikane për $15 miliard. Think of the income that a country has with the human brain. Pra mendoni pak për të ardhurat dhe përfitimet që mund t'i vinë një vendi nga kapitali njerëzor. Ne jemi fokusuar në mjeksi për momentin dhe ju duhet të prodhoni në mënyrë që të keni një treg të mirë dhe të qëndrueshëm. Producing is the condition to have a good, healthy market. You can produce financial services. Ju mund të ofroni shërbime financiare, ju mund të prodhoni turizëm, pasi jeni një vend shumë i bukur. Ju keni shumë zona të paprekura në Bregdet, keni male shumë të bukura dhe panoramike, gjithë Ballkani do të thoja është shumë i bukur. And this combination of young, curious people
Dhe ky kombinim me të rinj të arsimuar dhe inteligjent, me pozitën gjeografike shumë të mirë dhe parmiq rreth vetes, pra mund të jenë pika shumë të mira për të filluar ndërtimin e një ekonomie të shëndetshme. Unë jam shumë optimist për këtë, që nëse përdorni sa më mirë aftësitë tuaja, do të krijoni vetë një të ardhme të mirë. Your ability is correct, then you are creating your own future. But I have seen some figures and companies from Israel are... Unë kam parë disa shifra zyrtare dhe numri i kompanive izraelite në Shqipëri është shumë i vogël. Pse kjo situatë? You know, you're right. First of all, you're right. There is very little economic cooperation Para si gjithash, ju keni të drejtë. Ka shumë bashkëpunim ekonomik mes Izraelit dhe Shqipërisë dhe në shifra shkojnë në disa milion dollar, pra një shifër e ulët. Është duke u diskutuar që kompani izraelite të përfshihen në kërkimin e naftës dhe gazit në det në Shqipëri dhe bëhet fjalë për një nga kompanitë tona më të mëdha dhe të njohur ndërkombëtarisht, Delek. Companies which is also international, Delek. And I hope that it will really culminate and be ready. Shpresoj që të ketë një ardhje të kësaj kompanie këtu. Ekonomia nuk ka nevojë për ndërmjetësues, kur kompanitë e mëdha dhe serioze shikojnë mundësi, ato angazhohen. Ato s'ka nevojë për ambasada që t'ju hapin dyert. Opportunity, they do it. They don't need embassies to open the door. In today's world, the companies know where to invest. Në ditët e sotme, kompanitë dinë ku të investojnë, kur të vi momenti i përshtatshëm dhe të kemi një pushtim të kompanive izraelite këtu. A great Israeli economic invasion to Albania, which will be great for both. In Serbia, we see more and more Israeli companies. Në Serbi kemi një numër më të madh kompanish izraelite që poshtohen dita ditës në fushën e pasurive të paluajtshme, në bujqësi të avancuar, në turizëm. Also there is not enough. Por, që në mendimin tim, nuk është mjaftueshëm. Nuk jam një ekspert i raporteve ekonomike të Shqipërisë dhe Izraelit, sepse sapo jam emëruar si i ngarkuari me punë në Ministrinë e Jashtme për Ballkanin, besoj se një rol i madh që ne duhet të aplikojmë si zyrtar lidhet me informimin e kompanive për mundësitë që ofron. I think that our job of the diplomats, of the people of the government, is to take a flashlight and to show to the Shqipëria dhe fushat që mund të investohet. Ne këtë jemi duke bërë dhe besoj do të ketë zhvillime pozitive. And this is what we are trying to do, and I think that some of the success stories are already in the pipeline. Po insistoj pak tek ekonomia. Çfarë mund të bëhet më mirë në të ardhmen për të rritur shkëmbimet ekonomike mes vendeve tona? I think that the first precondition is to know each other. Mendoj se hapi i parë është të njohim njëri tjetrin, sepse shumë biznesmen izraelit nuk e njohin Shqipërinë dhe tani është duke u folur për të. Kompanitë izraelite që ndodhen në Jeruzalem, në Tel Aviv apo në Haifa janë duke investuar në Rumani, Serbi apo edhe Guatemala. In Guatemala, all over. The money is changing hands. Transactions are being signed. Para e qarkullon shpejt. Shumë kompani nuk e din ende çfarë ofron Shqipëria dhe me punën e madhe që po bën, edhe ambasadori juaj në Izrael në aspektin ekonomik, do të kemi edhe delegacione tregtie mes dy vendeve. Conference of businessmen or delegation of businessmen invited here. And hopefully when the flights will start, direct flights, shpresoj që edhe në momentin që do të ketë fluturime direkte mes dy vendeve, do jap një shtysë akoma më të madhe njerëzve për t'u afruar me njëri tjetrin. Without direct flights. We are very close, but it takes you about 8 to 10 hours to Pa fluturimin direkt duhen më shumë se 8 ose 10 orë për të ardhur këtu, që janë shumë, por me fluturimet direkte do të duhen më pak se 2 orë, që është shumë pak. Madje është një distancë mes dy vendeve fshinje. Economic cooperation with a country which is almost a neighbor. So I think the direct flights will speed it up. Prandaj besoj se fluturimi direkt dhe ndërhyrja e ministrive tona për të bërë të njohur shportën e mundësive që ofron Shqipëria do të jep një dimension tjetër për raportet mes dy vendeve. Of opportunities that Albania can put on the table. Dua të ndryshojmë pak temën e diskutimit tonë dhe të flasim pak për politikë dhe diplomaci. I want to ask you about politics. And how do you value the decision of the Albanian government? Si e shikoni qëndrimin e qeverisë shqiptare për të mos mbështetur nismën e presidentit amerikan Donald Trump për të njohur Jeruzalemin si kryeqytetin e Izraelit? A do të ndikojë ky vendim në raportet tona? E di që është një çështje e diskutuar, por s'mund të shmanget. Let me be very honest with you, if you allow me.
We were disappointed. Jo, nuk do të ndikoj në raportet tona dhe më lejoni të jem shumë i sinqert me ju. Ne u zhgënjym dhe nëse më pyet mua a ishim të gëzuar me atë qëndrim, është e qartë jo, por nuk jemi të inatosur, por u zhgënjym shumë. We know that Albania has also its code of behavior which is very normal. Ne njohim kodin e sjelljes së shqiptarëve. Ne e dim që ju keni agjendën tuaj dhe nuk jeni lojtar të vetëm në këtë lojë shesh-besh. Ju doni të jeni pjesë e Bashkimit Evropian dhe keni shumë të drejtë të jeni. Ju keni miq në Bashkimin Evropian që ndoshta ju kanë thënë çfarë është e mira të bënin, edhe pse mendojmë se ajo nuk është gjëja më e mirë për të bërë, ose ndoshta keni patur telefonata nga vende të tjera dhe këtë ne nuk mund ta dimë dhe nuk kërkojmë ta dimë. Maybe you also got phone call from other places. We don't really know. And we are not interested to know. What we want to put on the table here very firm is that Jerusalem is our capital. Ajo që është e qartë është se Jeruzalemi është kryeqyteti jonë. Dhe këtë e dim ne dhe e dini ju. Dhe asnjë vendim nuk mund ta ndryshojë. Jeruzalemi ka qenë kryeqyteti jonë prej më shumë se 3000 vjetësh dhe nuk ka qenë në asnjë periudhë të historisë kryeqyteti i asnjë shteti apo populli tjetër. A capital of each any other nation. No country except the state of Israel. Many occupiers went through Jerusalem. No one made it its capital. Shumë vende e pushtuan, por asnjëri s'e bëri kryeqytet, vetëm ne. Në mesjet ka qenë një periudhë kur kuriqtarët erdhën në Jeruzalem dhe e pushtuan duke shpallur edhe mbretërinë e Jeruzalemit, dhe kjo ishte një nga shumë shembujt që shumë pushtues bën, duke pushtuar Jeruzalemin, por duke mos e bërë atë asnjëherë kryeqytet. Example if you compare it with so many people, so many armies, so many states which occupied Jerusalem and kept Jerusalem, but never made it its capital. Not any Arab or Islamic state. Asnjë vend arab apo musliman nuk e ka bërë atë kryeqytet. Gjithsesi, ne e dim që është një klim politike ndërkombëtare dhe disa vende duhet të sillen sipas interesit të tyre personal. To their interests or their possibilities. So, disappointed? Yes, we are. Angry? We are not. It will not harm our relationship. Ne jemi të zhgënjur e përsëris, por jo të inatosur. Ju kemi shumë për zemër dhe marrim dhe japim mesazhe simpatie mes nesh vazhdimisht. Ne kemi patur edhe një vizitë të rëndësishme të ish-kryeministrit Sali Berisha dhe kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu mbështet dukshëm Shqipërinë sa herë mundet. Albania in each stage that he could. And I want to tell you that 2 or 3 days ago your Prime Minister Rama gave an Kam ndjekur me vëmendje fjalimin e kryeministrit Edi Rama në Washington në mbledhjen e IPAK dhe ishte diçka jashtëzakonshme dhe mori shumë duar trokitje. 8.000 hebrejnë, mbështetës të Izraelit, morën pjesë në atë takim dhe ju la mbresa të jashtëzakonshme fjalimi i tij. Atë e ndoqëm edhe ne në Jeruzalem dhe e ndjejmë se jemi shumë miq. Within those borders, we are sorry for that, but we don't change our huge sympathy to these people. Another question, you know Serbia. Një pyetje tjetër në kontekstin rajonal këtë herë. Ju e njihni shumë mirë rajonin. Cilat mendoni se janë diferencat mes Shqipërisë dhe Serbisë? Or do you see any differences? Well, look, let me answer you very, very honestly. When I came here, Dua të jemi sinqert me ty. Kur erdha këtu, vura re më shumë ngjashmëritë. Ju jeni njerëz të ndryshëm. Flisni gjuhë të ndryshme, ata kanë një fe tjetër, kanë një histori të ndryshme nga ju. Ndoshta shumë njerëzve këtu mund të mos ju pëlqejë dhe kjo që do të them. Por unë kam kaluar 5 vite në Serbi të mrekullueshme dhe kam dashuri për atë vend. I'm apologizing, but I spent 5 great years in Serbia and I love them. Sorry. This is a fact. I also love you. I mean, I come here and I see. Por gjithashtu kam vlerësim të jashtëzakonshëm dhe ju dua edhe juve, sepse kam parë njerëz të qeshur, miqësor. Kur ne në Izrael shikojmë dikë që na jep një miqësi të pastër, ne jemi të gëzuar. We don't have so many friends. In Israel, whenever someone shows us a genuine hug, a genuine sympathy, we are excited. I listen to young people who are studying in Sami Frasheri School. Bashkë me mua këtu ka ardhur edhe një delegacion me të rinj izraelit hebrejnë dhe arab dhe u takuan me homologët e tyre në shkollën e mesme Sami Frasheri. Dhe unë vetë zhvillova biseda me nxënësit dhe I pyeta si e njihni Izraelin.
Ata më përgjigjen se e njihnin mirë Jeruzalemin, Izraelin, Biblën, ngjarjet e tmerrshme gjatë Holokaustit dhe mendova se ky është një vend i jashtëzakonshëm, me vlerësim për popullin e Izraelit. Kuptova ç'do të thotë për një vend të jetë vetëm dhe i rrethuar me ujë. Kjo më bëri të ndjej simpati të madhe për ju. About what it means to be a minority with some wolves around you. I felt great sympathy and understanding to what we are. And I think that this is a great starting point to build long-term relations. And this is something that I also felt when I was in Serbia, although it sounds maybe absurd. Por këtë ndjesi e kam patur edhe në Serbi. Ne ishim edhe tek shkolla Mimoza ku të rinj performuan muzikë dhe valle nga folklori juaj i mrekullueshëm dhe mua më la shumë bresa. Guest Mimoza School for Folklore and Modern Dance with a great choreografia. And I saw young Albanians dancing for the guests, Albanian songs, and also Jewish songs. And they did it with a huge smile and with very cordial. Dhe mendova se ky është një vend që ja vlen të shkruash kur të kthehesh në Izrael dhe do ta bëj me kënaqësi. This is something that you write home about, and I will for sure do it. And the last thing, when you go in the streets here, when you sit in cafes, Në për rrugët e qytetit, në kafe apo bare, vjet re një atmosferë shumë ballkanike dhe këtë ndjesi e kam patur në shumë qytete të rajonit dhe nëse hiqni emrat e rrugëve, unë do ta kisha të vështirë ta kuptoja ku ndodhem. If you take the signs out, the names of the streets, and you put me in somewhere in the street in Tirana, and I'm walking, I don't know where I am, in Novi Sad, in Valjevo, in Albania, maybe in Podgorica, or in Tivat. So there is something very, very... Pra ka diçka shumë autentike ballkanase këtu. Njerëzit që ulen, konsumojnë kafe, duke qeshur, koha ecën ngadalë, dhe kjo nuk është diçka e mirë për ekonominë, por është shumë e mirë për aspektin social, dhe kjo është një gjë që më pëlqen shumë këtu në Ballkan. It's not good for economy. It's very bad for economy, but it's very good for leisure time, for having friends. And I'm so sad that tomorrow I have Më vjen keq që po qëndroj shumë pak këtu, por do të rikthehem. Spend here together only 4 days. What do you think when Serbia will recognize? Kur besoni se Serbia do ta njohë Kosovën? Do you think that I'm a prophet? Do I look a prophet? Ju dukem gjë si profet? Jo, por ja u bëj këtë pyetje sepse ju e njihni shumë mirë realitetin në Beograd. Dhe pyetja ime lidhet pikërisht me atë këndvështrim. This is mostly my question is mostly related with Serbian decision. I think that the Serbian leadership is very aware of the new realities which are there. Politikanët serb janë shumë të vetëdijshëm për çështjen e Kosovës, për realitetin e ri, dhe kanë një qëndrim të moderuar në lidhje me këtë. E njëjta gjë edhe me palën kosovare, dhe ata janë duke komunikuar me njëri tjetrin. Më lejoni të jem shumë i hapur me ju. Jam shumë optimist për Kosovën dhe Serbinë se për situatën në lindjen e mesme. I'm more optimistic about Serbian-Albanian relations than about Israeli-Palestinian relations. There I'm less optimistic. About the Middle East I'm less optimistic. Rajonet të cilin ka shumë fuqi të errta, që po rriten dhe ne duhet të ballafaqohemi, siç është ekstremizmi dhe terrorizmi, dhe dëshira për të shkatëruar tjetrin. Asnjë nuk kërkon të shkatërrojë Serbinë, Kosovën apo Shqipërinë. And no one wants to annihilate Kosovo. And no one wants to make here genocides. And you don't have your religion wars. And people are not cutting their... Ju nuk keni luftë fetare dhe nuk keni grupe që shkatrojnë dhe masakrojnë fshatra të tëra, vetëm se i përkasin një besimi tjetër. Dare to think different. So those barbaric things do not happen here. It happens in my region, not very close to us. Nuk ka ndodhur këto në vendin tuaj, por ka ndodhur në rajonin ton dhe jo shumë kohë më parë. Shikoni ç'ka ndodhur në Siri. Në lidhje me pyetjen tuaj, nuk e di nëse do të ndodhë, por di që kanë një angazhim të madh për të gjetur një zgjidhje për vendin e tyre në lidhje me çështjen. Gjithashtu e dinë se lufta ka mbaruar dhe duan të hapin një kapitull të ri. Good solution for the future. They also know that the war is over. They want to open a new page, and they know that there is a new reality. No one is blind there. Një pyetje që lidhet me rajonin, kemi një rritje të pranisë ruse dhe të Turqisë. Si e shikoni? Është diçka e mirë apo diçka e keqe? Presence of Russia, but also we have a growing presence of Turkey. It's a bad thing, it's a good thing. Well, first of all, it's a thing.
If it's bad or not, Kush jam unë për ta vlerësuar këtë gjë? Turqia është një faktor me shumë influencë në rajon. E di që është e pranishme këtu në shumë aspekte. Sapo mësova se historia juaj është shumë e përfshirë me atë turke gjatë periudhës otomane, pasi kanë qenë 45 vezirë shqiptar gjatë perandorisë. In the Turkish history, in the Ottoman, there were 45 Albanian viziers in the Ottoman Empire. That's a big number. And I've heard that so many Turks of today have Albanian. Also Sami Frashëri. Po, madje edhe Sami Frashëri, Ismail Qemali dhe personalitetet të tjera kanë qenë edhe deputet, por edhe akademik të shquar në Turqi. That you have been today. No, so I didn't know that, for instance. And this is something that is a fact. I mean, it's good. Kjo është një gjë e mirë. Ju keni trashëgimin tuaj dhe është shumë e afërt me trashëgimin otomane. Kjo është diçka që askush nuk mund t'ja marrë dhe nuk duhet. Edhe Izraeli në atë periudhë, ish Palestina, ka qenë e pushtuar për rreth 400 vjet nga otomanët dhe ka ndikimin e saj në ushqim, në emra e të tjerë. Of land, the tabu which came from the Turkish tapu. So there are some reminiscent of the Turkish presence in Serbia even more. So many names in Serbia. Në Serbi, më shumë do të thoja, ku ka emra turq, por këtu tek ju ka qenë shumë e fortë influenca e tyre. Dhe më shumë anonte nga e mira, ndërsa për të tjerët ka qenë diçka e keqe. Here I think it's much more stronger and there is also no contrast of identities as you have there. Because for you they were only good, for others it was a bit more complicated. We have some differences in this opinion. Kemi diferenca sa i përket këtij këmbështrimi. Gjithsesi vazhdojmë. I think that what we need here is a reasonable voice for tranquility. Mirë, është gjë e mirë që dëgjoj zëra të ndryshëm. Ajo që nevojitet këtu është se duhet qetësi për ta kuptuar njëri tjetrin dhe për të shmangur konfliktet. Ne në Izrael punojmë shumë për të ruajtur një dialog pozitiv me Ankaran. Nuk është sekret që raportet mes Izraelit dhe Turqisë gjatë dekadës së fundit kanë patur ulje ngritjet e tyre. Ndonjëherë më shumë ulje se rritje. Sometimes more downs than ups, but it's not really because of us. We are always broadcasting. Por kjo nuk ka ndodhur për fajin ton. Ne gjithmonë kemi dhënë mesazhe Ankaras se jemi të interesuar për dialog pozitiv, por ka disa faktorë shumë të rëndësishëm që dua t'i ndaj me ju. We are not happy with their close reliance or close direct connections with the Hamas organizations, for instance. Neve nuk na vjen mirë për lidhjet e tyre direkte me Hamasin, për shembull, që është edhe një organizatë terroriste, dhe nuk na vjen as pak mirë për këtë. The Iranians are for us the biggest threat for our existence. Nuk kemi as pak të kënaqur me raportet e tyre të afërta me Iranin, shteti i cili është kërcënimi më i madh, kërcënim që lidhet me vetë ekzistencën. Ata nuk pranojnë fare të drejtën tonë për të ekzistuar. Dhe ky është shembulli vetëm në OKB, që një shtet antar nuk pranon ekzistencën e një shteti tjetër antar të OKB-s. Madje, ata thonë se Izraeli duhet të zhduket dhe kjo për mua është një thirrje për genocid. Nuclear capabilities, they are cheating the world. We know what they are doing. Iranianët janë duke ndërtuar kapacitete bërthamore, janë duke mashtruar botën, por ne dim çfarë janë duke bërë. Ata e din çfarë janë duke bërë. Por edhe shumë njerëz në botë din se çfarë ata janë duke bërë, po ndihmojnë organizata terroriste kudo. North to Israel, which again doesn't allow Lebanon to be free. The Hezbollah in Lebanon, which is Iranian proxy, is actually. E keni fjalën për militantët Shia siç njihen ndryshe. Po, për ata bëhet fjalë. Por ne nuk kemi problem me shiitët, por me ekstremistët shiit. Ata janë duke ja marrë frymën Libanit. They don't let Lebanon breathe. And they are building military. Ata nuk e lejojnë zhvillimin. Ata po ndërtojnë kapacitete ushtarake duke kërcënuar edhe sigurinë tonë, duke fshehur qindra raketa që vijnë nga Irani nëpërmjet Sirisë. Dhe për ne, kjo është diçka shumë e keqe. We are very unhappy with it. Iran is having two proxies with the long hand of a snake. Irani ka dy krah të gjarprit, Hamasin dhe Hezbollahun, dhe është diçka që shtetet në kohën e sotme nuk e bëjnë. Për ne kjo është diçka shumë e keqe. Prandaj jemi shumë të pakënaqur me dialogun Turqi-Iran, që nuk po sjell diçka të mirë për asnjë. Madje as për vetë Turqinë. I think also not good for Turkey. And we are unhappy with their alliance with the Hamas. Ne jemi shumë të pakënaqur me aleancën e tyre me Hamasin, ndoshta jo aleancën, por afrimin e madh. Në vend që të influencojnë ndaj tyre që t'i largohen ides për të shkatëruar Izraelin. Their extreme wish to destroy Israel. We are unhappy with it. But in spite of all,
We are saying to Ankara, Por, pavarësisht kësaj, ne e dim dhe i themi Ankaras se jeni një faktor shumë i rëndësishëm në rajon, jeni një superfuqi rajonale dhe ne s'kemi asgjë kundër kësaj. Por, dëshirojmë të kemi dialog pozitiv dhe frydhënës mes nesh dhe të shmangim përplasjet verbale dhe të sillemi si të rritur. Shpresoj se do të kemi rezultat pozitiv. Verbal clashes, and let's behave like adults. And I hope that we succeed in that wish. You mentioned a little bit also. Ju e përmendët rolin e Iranit. Pyetja ime ka të bëjë me atë që shumë analistë të çështjeve ndërkombëtare i quajnë përplasja e pashmangshme mes dy vendeve. A besoni se do të ketë luftë mes Iranit dhe Izraelit në dekadën e ardhshme, sepse ka një retorik shumë të ashpër të Teheranit ndaj Jeruzalemit? From Iran to Israel. Well, I hope that there will never be a war between Israel and no one. Shpresoj që të mos ketë luftë mes Izraelit dhe asnjë shteti tjetër, por padyshim që ne nuk do të lejojmë që Irani të ndërtojë bombën bërthamore me emrin e Izraelit të shkruar në të. Ne do të bëjmë gjithçka mundemi në kanale diplomatike dhe me presionin ndërkombëtar për ta ndaluar Iranin ta bëjë këtë gjë. Nëse ata e bëjnë këtë, ky do të ishte një kërcënim i jashtëzakonshëm për ekzistencën tonë. Dhe e theksoj jo për sigurinë tonë, por për ekzistencën tonë, sepse qëllimi kryesor i Iranit është të shkatërrojë Izraelin. Sinqerisht nuk e kuptoj pse. I don't understand why. We are not neighbors of Iran. We never attacked Iran. We never took any... Ne nuk jemi fqinj me Iranin, nuk e kemi sulmuar asnjëherë, nuk kemi marrë asnjë centimetër nga territori i tyre. Nuk jemi kundër rolit të tyre në botën islamike. Ata mund të bëjnë çfarë të duan, me përjashtim të një gjëje. Nuk mund të na shkatërrojnë ne. Ne nuk ndërhyjmë në punët e tyre të brendshme. Në revolucionin islamik të 1969-s, ata vendosën që Izraeli duhet të shkatërrohet. 1979, they decided that Israel must be annihilated, destroyed. And this is something which is really has no precedence. They are not a terror organization. Ata nuk janë një organizatë terroriste, se ka shumë të tilla, por janë një regjim terrori dhe kërkojnë të shkatërrojnë një shtet tjetër. Ata bombarduan ambasadën tonë në Buenos Aires, por edhe qendrën hebreje në Buenos Aires të Argjentinës, duke shkaktuar 10 të vrarë. Dozens of fatalities. They tried to kill our diplomats in several places. And they were caught by doing that in a few places. Ata kanë tentuar shumë herë të vrasin diplomatët tanë në shtete të ndryshme. Madje janë kapur duke synuar ta bëjnë atë në disa vende në Indi, por kanë dorë edhe në sulmin terrorist në Burgas në Bullgari, ku sulmuan turistët izraelit. Pra Irani është një çështje shumë e komplikuar. Personally, it's very sad for me. I was born to a family. Personalisht është shumë e trishtueshme për mua, sepse kam lindur në një familje ku mamaja ime ka lindur në Iran dhe jam rritur me ushqimin iranian që është shumë i mirë, apo me histori të bukura si ishte jeta e një hebreu në Iranin e asaj periudhe, jo në Iranin e sotëm. How relatively good it was to be a Jew in Iran of that time, not Iran of today. Iran was one of the few countries that did not really Irani është një nga ato pak shtete që nuk i ka sulmuar hebrejt, me përjashtim të perandorisë Safawid, ku hebrejt vriteshin dhe persekutoheshin në shekullin e 16, por në pikpamje të përgjithshme ishte relativisht okay me një tolerancë relative, po ta krahasosh me shtetet të tjera. Suffered under persecutions in extreme Iran. In the general perspective, it was quite okay. They were quite relatively tolerant if you compare Iran with other Islamic countries. And until 1979 we had also good. Dhe deri në vitin 1979 kemi patur dhe raporte të mira me Iranin e Shahut, dhe për një njerëz si puna ime që është rritur me kulturën iraniane, me gjuhën persiane të Afganistanit që un kam folur me gjuhën time, është një histori shumë tragjike. Si puna shënjestrojnë pa asnjë lloj arsye. How they are targeting us without a real reason. They can be Islamic. We have no problem with this. Ata mund të jenë ekstremistë, ne s'kemi asnjë lloj problemi me këtë. Ata mund të kenë stilin e tyre të jetës, ne s'kemi asnjë lloj problemi me atë. The style of life that they want, although we are sad for their people who are going through this dictatorship. Por ne s'do ta lejojmë që ata të mohojnë Holokaustin, duke thënë se nuk ka ndodhur kurrë. Madje në disa deklarata kanë thënë se Hitleri bëri mirë që i vrau hebrejt, ose duke mbajtur në Teheran konferenca shkencore me pseudo-historian që thonë se Holokausti s'ka ndodhur kurrë. Exhibitions and fake conferences of experts to say that the Holocaust never happened, that we are inventing the numbers, and then also even more than that, to build weapons, to destroy embassies,
to kill people. Apo duke ndërtuar nën shkretëtir, stacione dhe laborator për të ndërtuar bombën bërthamore për të shkatëruar Izraelin, për ne është diçka e papranueshme. Atomic weapons. This is something which is for us is really not acceptable. Okay, I have a final question. Okay. Dhe një pyetje të fundit. Ju keni publikuar 4 romane? 6. Jo, janë 6. A, lexova që ishin 4. A mund të gjendet ndonjë prej tyre në gjuhën shqipe? Dhe cilat janë temat që trajtoni? The topics of your novels. I published 6 novels. Last year Kam publikuar 6 romane. Vitin e kaluar publikova librin tim të fundit në Izrael, që lidhet me të bërit baba në moshë të madhe. The Merchants of Love. It's about late fatherhood. How is to be father for the first time when you are quite old, not when Kur bëhesh prind në një moshë relativisht të madhe dhe jo kur je 25 vjeçar, por edhe historinë e babait tim që erdhi nga Afganistani, shpresoj shumë që të përkthehet edhe në gjuhën shqipe. Although not very young, with his baby on the hand, and he tells him the stories of his father who came from Afghanistan. I hope very Ndërkohë, një nga librat e mi është në gjuhën shqipe dhe në Izrael është më i shituri, është Njeriu pa hije dhe tregon historinë e vërtetë të një diplomati izraelit në Berlin, që u njoh me një gazetar gjerman që më vonë u zbulua se ishte agenti KGB-s dhe Stasit, sigurimit të Gjermanisë lindore. who is later to be found as a Stasi and KGB agent. And this Ai i tregon historinë e jetës e diplomatit izraelit dhe thurin një komplot dhe unë këtu kam ndryshuar historinë. Dhe hakmarrja e vërtet nuk ndodhi asnjëherë, por deri në këtë pikë gjithçka është e vërtetë. a revenge plot. Here I changed the events because the revenge never happened in the reality, but until this point it's a true story. And I took Gjithçka e ka zënë në fillen nga ajo që më tha miku që kishte qenë në shërbimin sekret Stasi të Gjermanisë lindore, si e trajtuan ata, si e dërguan në Bruksel për të bërë agent, i dhanë edhe një emër të ri dhe e trajtuan si të ishte tërheqës për oficerët e NATO-s. how to be interesting enough to the officers there of NATO. This book was very successful in Israel. Ky libër do të bëhet edhe libër tani që jemi duke folur. I hope it will happen. Dhe unë këtë isha duke menduar se mund të shërbej si një skenazh i shkëlqyer për një film. Po, është. Libri është përkthyer në shqip nga grupi i Solidaritetit Hebreu Shqiptar, por edhe në Kosovë nga shoqata e miqësisë Izrael-Kosovë. Kopin e fundit ja dhash një shtëpi tjetër botuese këtu. Now I started to write a new novel. It happens in Belgrade. Aktualisht jam duke shkruar një roman tjetër dhe flet për një ngjarje që ndodh në Beograd, ku një ambasador i Izraelit bie në dashuri me një serb, 20 vite më i ri në moshë, por që në fillim nuk është dashuri, por për ta marrë atë peng që ka një fund të lumtur. Then we found out that it was not romantic. He's simply kidnapping her, but there is a happy end. But it's only imagination and it's on writing, so maybe it will be changed later. Zoti Levy, ambasador, ju falenderoj për kohën tuaj. Ishte kënaqësi për mua t'ju kisha në studio. Faleminderit. It was great to be here. Edhe për mua dhe jam i sigurt do të vi përsëri këtu. Thank you. Thank you. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni Passport edhe për mbrëmjen e sotme. Bashkë natë e mirë.